Mon mend Kujtohet që si sot, në 2021. ka bo naj farë. Avni Dehari, si përfaqësuesi me ma në moshë të e drejtu seancën e kuvendit, me 90 vota, Slavko Simiqi e ka marrë pozitën në nënkryetarit. Edhe është votu paket me Elmia Rexhepin, atë që Po, Emilia. Emilia Rexhepin të punë. Do më thonë, po të flasë për 2021. Po, de. Edhe tash lind tjetra sen. Do të thotë se unë prapë po them, na e kim gëzu që të shtet qështu qysh është. Na e kim gëzu që të komunitet serb, që të listë serbe një farë forme, e kem mrena sistemit tonë politik edhe parlamentar me qitu drejta qysh i ka. Nëse gjinët mundësi politike mja largu, në rregull jam. Nëse. Po, unë nuk po shoh verzion tjetër që i mujnë, për shkak se au majtën zgjedhjet. Lista serbe i mor komplet komunat, i rikthej. 9 për 10-ve. 9 për 10. Në rëndë Tash, kohë, e këtëm. mirë, çka me bo tash tina me ta? Veç me bashkëpunu. Tash qysh don me integru ti atë pjesë të shtetit tanë? Lind pyetja. Unë këtu për shumë ma shumë e kom deklaru. Këtu unë për shumë ma shumë si loj politike për me zhagit sa të mujnë procesin, për me mos me kriju qeverin, edhe për m'ju përafru një farë forme, se Zotit Kurti konvenon, se kështu që shtu në qitë formulë, Zoti Kurti dhe në qershor të vitit tashëm e shtyrë. S'ka problem. A mundet me shty? A ka hapsin me shty tu u zhagit në, Kush t'i thot jo? qysh me thonë, teknikalitet? Problemi është edhe të një vetë qytetarët, po edhe të ju mediat. Si gjë duhet të thoni. Në atë listën e gjinoheve e kemi të Duhet me thonë publikisht edhe pa ngurrim, se këtë blokad o ka bën Albin Kurti, Saktë. për shkak se këti nuk o i ka konvenon, këti o ka i konvenon me majtë shtetin, qeverin, me bo çka don këta vetë, me s'mi dhon përgjegjësi kurkuj. Tash, Këtë një mënyrë me ne në pushtet pa i pas votat është Rrogat pjetë. po kjo, Pa, ja, më fal, në mbrojtje të vetë vendosjes, rrogat e jesin edhe opozitës, që s'bon kur gjo. Parve. Ty dy parë janë Veç, tash në ja, kje. që tash jena oke. Do të thonë, në mbrojtje të vetë vendosjes, rrogat ju jesin tonëve. Po, tjetra është, për shkak se ky zotëria ka udhëheq me qeveri, po kur një përgjegjësi, ku si ja përgjegjësi? E shkel ligjin, si ja përgjegjësi. E shkel kushtetutën, s'ka përgjegjësi. Krejt o kjo çështje që këti ka i konvenon edhe ka shën ujë, po t'jem, po thom se këta veç që gjuhë e kuptojnë. Jo, veç e kisha kundërshtu pak të Vučićit. Idenë që nuk jep përgjegjësi kërkujna. Realisht, unë mendoj që jep përgjegjësi e para publikut, për shkak se del në zgjedhje në momentin që votohet dhe konfirmon një pjesë të votës, i jep përgjegjësi. E dyta, duhet i jep përgjegjësi. Po që 8 muaj është ka e zhagit, nuk e bën qeverin, populli ka thonë del, po është ka e zhagit, kjo dhe pjesa tjetër, pra, ankesat dhe elementet e tjera. Vetëm ta kemi parasysh, llogaridhania, nuk kupton edhe llogaridhënën para institucioneve të rendit dhe të ligjit. Prokurorisë po shkon. Po s'po shkon, po kjo nuk do me thonë që prokuroria s'mundet me ngrit aktakuzë. Ku i përgjigjet ekzekutivi? Ku i përgjigjet? Ka kuvend. Ka kuvend. Për që ta po thon pa përgjegjësi. A bën veç edhe shkurt me mend. A kam kohë? Po jo, kena kohë se po duhet edhe një temë me hapë, se dy thash Po, shumë shkurt. Se kjo tash për shembull po thonë që jo ka ndodhur Banjska. Në rregull, na dim që ka ndodhur Banjska. Shumë akt i ron, agresion ndaj shtetit të Kosovës. Po mirë, tash ti ndodhi Banjska, mas 3 mujve ja dha 350.000 euro KQZ-ja dha listës serbe. Që saj liste? Po. Mirë, ti nëse ki pas plan me shpall organizatë terroriste, tash E mos ka pas plan tregom, për shembull, a e shpall organizatë terroriste qeveria, duhet prokuroria me mbledh prova edhe me shpall. Ma jo është çifte llaf është.